Java e 2 janarit riktheu rreshjet në territorin e Shqipërisë në juglindje të vendit, duke u nisur që nga fshatra turistik, Darda dhe shumë pjesë të tjera të Korçës do të presin turist, por ne duhet patjetër të dim se si do të vijojnë kushtet atmosferike për gjithë vendin për të marrë masat e duhura. Do të jemi në komunikim Skype me Anira Gjonin, e cila është përfaqësuese e Institutit të Gjeoshkencës. Mirëmëngjes Anira, të përshëndes. Mirëmëngjes, ju përshëndes edhe unë. Duke qenë se është komunikimi i parë për këtë vit, unë uroj një vit të mbarë dhe na thuaj se si paraqitet situata. Të lumtur për dëborën, po do na duhet patjetër të marrim edhe masa. Atëherë, duke filluar që nga kjo javë ne kemi vënë re që temperaturat janë shoqëruar me rënje dhe gjithashtu kemi pasur rreshje shiu në të gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë. Gjatë ditës së sotme dhe ditës së nesërme deri në fundjavë do të kemi kthjellime dhe vranësira të herpashershme shoqëruar dhe me rreshje të dobta, jo problematike. Në zonat malore mbi 1000 metër, kryesisht në ato të thella pramalore, kemi pasur rreshje të pakta të bore. Temperaturat kanë shkuar deri në minus 1 grad, presim që gjatë këtyre ditëve të zbresim në zonat malore deri në minus 3 grad, çka do të thotë se nuk janë shumë të ulta për sezonin e dimrit. Mund të themi zyrtarisht dimri ka mbërritur në Shqipëri, sepse vërtet po gëzonim ditë pranvere në fillim janarje. Po, siç e prisnim që javën e dytë të fillon të zyrtarisht, do me thënë dimri të rikëtheshin temperaturat e ulta, apo rreshjet e shiu, ashtu dhe ndodhi. Mund të bëjmë edhe javën tjetër. Mund të bëjmë një parashikim për javën e ardhshme dhe gjithashtu muajin janar për ta përfunduar? Po, edhe java që vjen pritet që të jetë si kjo javë. Pastaj do të ngelet për të parë dhe do përditësoheni me anë të buletineve tona, të cilat publikohen çdo ditë në faqen tonë të webit dhe në rrjetet tona sociale. Duke u nisur vetëm nga të dhënat që ju keni deri më tani, Anira, mund kemi një dimër të zgjatur të pak, duke qenë se nisi dhe vonë, duke vijuar me muajin shkurt dhe mars, apo mbetet për të parë? Kjo do të ngelet për të parë, po sigurisht që edhe në muajin shkurt, dhe normalisht presim që të kemi temperaturat e dimrit, dhe rreshjet jenë ashtu siç duhet jenë. E qartë, Anira, të falenderoj shumë për këtë komunikim, të uroj një ditë mbarë. Ju falenderoj dhe unë dhe ju uroj një vit të mbarë dhe një ditë të mbarë. Të falenderoj.